Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pse njerëzit në Japoni flenë në dy sheme dhe 5 sekrete përse duhet të aprovoni dhe ju? Jo? Nëse jeni të rritur në një vënd përëndimor, ndoshta jeni mësuar të flenit të mështjedhë në një shtrat të bunë. Por kur në dhomë, gjumi japonez ka shumë mundësi që të mos gjeni asnjë shtrat. Ka shumë arsye pse japonezët preferojnë të flenë gjumën në përdyshëm e dhe kjo nuk është e vetëm një tradit ose për arsye të kursimit të hapësirës apartamenti të vogël. Rezulton se gjumi në tokë ka disa përfitime mjaftë mreslënëse shëndetsore. Mund të lehtësoj e dhimbje dhe shpinës. Të flesh në një sipërfaqe të fortë dhe të sheshtë është më mirë për shëndetin tënd dhe mund të çlirojë nga dhimbjet që të shoqërojnë në përvitë më rrah. Ndërsa flini në një shtrat të butë, sikur që ndihet i qetë, dy sheku juaj mund të filloj të ullet me kalimin e kohës, nuk e bërë që kur i zi juaj të lakohet dhe të qoj në dhimbje shpina. Në fakt, ekspertët e mjekësisë rekomandojnë në vendosin e kompesatave në dy sheku në uaj, nëse është shumë i butë. Fidja në dysheme do të mbaj shtratin e shtyllës kurizore, më të mbrojtur dhe do të parandaloj që trupi juaj të përdridhe në një pozicion të panatyrshë. Mund të përmirësoj për qëndrimin të uaj. Nëse flinjë në pozicionin e duhur dhe kurizi juaj uaj me në bështetjen e duhur, do t'je do me e lehtë për ju të mba një shpinën drejt gjatë gjithë ditës. Mund të përmirësoj i qarkullimin e gjakut. Kur flinjë në dysheme, ajo rritë rjevin e gjakut sepse pesha, shpërndahet në mënyrë të barabartë dhe ka më pak presion në pjesë të ndryshme të trupi. Fjetja në një pozicion natyror gjithashtu do të parandalojnë pyrjen dhe ndësirë shpimi me gjilëpërat të shkaktuar nga qerkullimi i dobet. Për shumbu nëse flini të mbështje anash, gjaku do të qerkullojnë në rjedhjene për zemrën të uaj duke shkaktuar problemet të ndryshme shëndetësore si mpiksja e gjaku dhe varicet mund t'ju ndihmoje që të ngroheni në ko, gjithashtu edhe të qojeni nga shtrati në mënyrën e në duhur. Nëse e keni të vështire të lini komoditetin në jasë të gutuaj dhe të ngriheni nga shtrati në mëngjes, nuk keni të vetmit. Kur flini në dysheme, ju keni marë sasin e cilësi së duhur të gjumit dhe nuk keni aqëre atë sa doni të shtrijeni aty për sëri. Êshtë e përbalueshmet. Kalimi në shtratin e dyshemes gjithashtu do tjetë edhe portofoli juaj me i lumëtur. Fjetja në dysheme do t'ju kurse i shumë lek, pasi nuk do të keni nevoj të blini një kornizë shtrati ose një themel për të përshtatur me dyshe këntuaj. Por kush duhet të shmangë gjumin në dysheme? Dysheme ja është si përfaqe më e vështirë në të cilën mund të flini dhe gjithashtu të flesh pa dyshek ka shumë përfitime, por nuk rekomandohet për disa grupe të njerëzve si për shumër për personat që vuajnë nga allergjit. Për shkak se dysheme janë blethva pas tërtitë dhe plurrat, njerëzit që janë të prirë nda i reakcioneve allergjike mund të pësojnë gjithashtu kolitje dhe rielje hundësh nga mënyra e qëndrimit në dysheme. Njerëzit me së mundje të kockave gjithashtu nuk duhet të flenë në dysheme. Nëse tashme vuani nga qëregullime serioze kockore, gjumin në dysheme mund të bëjë shumë dëme se sa dobi, pasi mund të ushtrojë më shumë presionën në një jetuaja. Të moshuarit, përshkak se lëvizja zvogëlojt në moshën, të moshuarit mund të kene të vështire të flenë në dysheme dhe në këto raste nuk rekomandohet për ta një gjumë në tokë. Pavarësis se sa është shtupia i uaj, qiftet në Japoni shpesh, zjedhin të flenë të pakto në shtrate të veçanta. Kjo nuk do të thotë se ka në ndoj problem, por ka në të bëjnë me diçka që ata besojnë, që është më mirë në kombinimin e tyre harmoninë në shtëpi dhe respektimin e preferencave individuale. Këto janë nërsyet e zakonshme përse qifte në Japoni zgjedhin të flenë në veçmas. Orët të ndryshme gjumi dhe zgjimi. Kjo është gjeja e parë që i bunë japonezët të ndaj në dhomën ose të pakton shtretëri. Të zgjo është tjetërin vetëm se duhet të dalësh herët ose të kthej është vonë është të thjesht të pamundur. Japonezët e dinë se sa e rëndësishme është gjumi për të mirën e shëndetit fizik dhe mendor, dhe bëjnë gjithë shka për të ruaj atë. Foshnjat flenë me nënat. Nënat ja po një flenë me fëmije dhe tyre dhe kjo konsiderohet shumë e rëndësishme, sepse besohet se kjo zakon parandalon rëzikun e vdekjeve të papritur të foshnjave dhe ndihmon fëmijët të kene një rritëm të qëndrueshëm të zemrës. Baba duhet të vendosë vetë nëse do të flerë me ta ose do të zhvendoset në një dhomë tjetër, por nuk do të ndikoj negativisht në gjumin e nënës dhe foshnjës për japonezët të flesh veçmas do të thotë pache. Dhe ndërsa pjesa tjetër e botës e shet gjumin në dhoma të ndryshme si një divorc të të ardhmes, japonezët mendojnë në kretësisht ndryshe. Ata thjesht e vlerësojnë ai shumë me gjumin cilësor saqë nuk lejojnë që asgjë të shqetësoj. Japonezët nuk duan të zgjohen nga gërrimat, lëvizjet në gjumë dhe gjithashtu problemet që mund të kenë në njëri tjetrin, citon Healthline. Gjumin cilësor është nga gjërat më të rëndësishme për shëndetin tonë dhe një gjumë i mirë gjatë natës është të puka që i rëndësishëm sa që ushqimi i shëndetëshëm gjatë ditës. Fatkecish shumë njërës luftojnë me mungesën e gjumit, por edhe me pa gjumësi. Në këtë mënyrë, trupi pushon dhe mbushet me bateri të ti për ditën e nesërme dhe i duen me statarisht 7 dhe në 8 orë gjumë të patrazuarat. Ajo që pini për para gjumit mund të kënë dikime nëse do tjeni në gjëndje të bini në gjumë dhe rekomandohen disa pje për të ndihmoar që të bini në gjumë sa po ullë një kokën në jashtë të. Uj Pirja e pare disponueshme për të gjithë është pa dyshim uj. Shumë njërës mbaj në një shishe uj për para shtratit të tyre dhe kjo nuk është pa arsye. Uj nuk ka sheqerë, shua dhe nuk përmban kalori. Rekomandojë të konsumoni më shumë gjatë ditës në mënyrë që të mos gjojeni duke shkuar në tualet në mërëmje. Qaj i bimor Qaj i bimor para gjumit do të kjetë efekte qetsuese në trup, veçanërisht rekomandohet qaj borzilokut, i cilul nivelin e hormonit të stresit në kortizol. Kamumilit, qaj i valerianës dhe në energiku janë të përstaqme për gjumit e qetë, relaksimin dhe lehtësimin e stresit. Qumështi Qumë është ingro para gjumit është jashtë efektiv, efekti, edhepse kjo nuk është një pje preferuar për shumë njërës, për të ullur shien e laktozës mund të përzjeni një luk qaj me mjalt, karafil, kanel ose shafran i i cili ka një efekt anti-inflamator. Lëngë qërshie Lëngë i qërshis pashe qërë ndihmo njërëzi që vuajnë nga pa gjumësia. Një studimi kryer në 50 gra të se ato që pini lëngë qërshie dyherë në dit a të flinin 84 minuta më shumë se ato që nuk e konsumoni. Qërshit janë të pasur me përbërës që lidhen me gjumin e shëndetëshëm dhe me efekte pozitive në trupin tuaj. uaj. Gjumi mirë është të thelvesor për shëndetje e përgjithshëm, pat kësi shumë njërës vuaj nga pa ose pa kronike për të fjetur gjumë, për të qëndruar në gjumë ose për të arritur një gjumë cilësor. Qajrat bimor janë në zgjidja e njohur kur vjen puna në qëtsimin dhe përmirësimin e gjumit. Për Përshekuj me rralë, qajrat bimor janë përdorë në të gjithë botën si mjetë naturalet të gjumit. Kërkimet moderne gjithashtu mbështesin aftësin e qajrave bimor për të përmirësuar cilësin e gjumit. Në kryet e listës që ndronë qaj i kamomilit. Qaj i kamomilit përmbani antioksidant të quajtur apigenin, i cilën dihmon në fillimin e gjumit. Si do qoftë është e rëndësishme të mos e exageroni në mënyrë që të përfitoni në prejti. Rënja e Valerianës është një barisht e përdoru për shekuj me rral për të trajtuar problemet të pa gjumësis, nervozizmi dhe dhimbjeve të kokës. Valeriana mund të nëzise për gjumjen duke arritur nivelin e neurotrasmetuesi të quajtur gaba. Studimet të vogla sugjeroj nëse rënje Valerianës mund të përmirsoj e përgjismet të gjumit duke shkurtuar kohën që duhet për të fjetur dhe duke reduktuar zgjumin gjatë natës. Balsam Limoni Balsami i limonit është një barishtë aromatike që rrit nivelin e GABA, të paktën në trurin, a i mund t'jap edhe efekte pozitive në lehtësimin e pagjumësis. Frut pasioni Pirja e qaj të frutave të pasionit mund të përmirsoj cilësin e gjumit të përgjithshëm, si pas step by earth. Gjithashtu fruti i pasionit në kombinin me rënjën e valerianës mund të reduktojnë në ndjeshëm edhe problemin e pagjumësis. Gjithashtu në ditën të uaj duhet të tregojni të kujdes që që konsumoni para gjumit në mënyrë që të evitoni pa gjumësin dhe të rist një aftësin e duaj për të përmirësuar cilësin e gjumit, citon Healthline. Life. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mosës vëndësoj në këshilat nga mjeku juaj ose ofruese i kujdesit tuaj shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftuja ti bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.